Njerëzit e lidhin shëndetin e syve me plakjen e paevitueshme. Në të vërtetë, një regjim i shëndetshëm ushqimor mund të pakësojë rrezikun e sëmundjeve të syve. Ushqyesit si zinku, omega 3, bakri, vitamina C, vitamina E dhe beta karoteni mund të përmirësojnë shëndetin e syve me 25%. Në këtë video do të mësoni ushqimet më të mira dhe të nevojshme për shëndetin e syve. Shumë lloje peshqish janë burime të larmishme të acideve yndyrore omega 3. Megjithatë, peshqit më të pasur me këto acide yndyrore janë toni, salmoni, trofta dhe sardelet. Edhe vaj peshkut është efikas kundër përtharjes së syve, sidomos asaj të shkaktuar nga të qëndruarit para kompjuterit. Arrorët janë gjithashtu të pasur me acide yndyrore omega 3. Arrorët përmbajnë edhe shumë vitamin E që mbron syt nga dëmet e vazhdueshme prej moshës. Konsumoni më shumë arra, kikirik dhe gjithashtu bishtajore si fasule, thirrza e tjera. Njësoj si arrorët dhe bishtajoret, edhe farat janë të pasura me omega 3 dhe një burim i shkëlqyer i vitaminës E. Zgjidhni farat hija, farat e linit për të mirëmbajtur shëndetin e syve. Agrumet janë shumë të pasura me vitamin C, një antioksidant i rekomanduar kundër sëmundjeve të syve. Konsumoni më shumë limon, portokale, qitro për të marrë sa më shumë vitamin C. Barishtet si spinaqi janë të pasura me shumë antioksidant dhe vitamin C. Ato duhen konsumuar rregullisht. Karotat janë të pasura me beta-karoten dhe vitamin A, e cila luan një rol thelbësor në shikimin tuaj. Panxhari është i pasur me zinc, që luan një rol mirëmbajtës për shëndetin e syve. Zinku ndihmon në ruajtjen e shikimit pavarësisht moshës dhe parandalon formimin e perdes së syrit. Vezët janë një burim i shkëlqyer antioksidantësh që mbrojnë shikimin. Ato përmbajnë zinc, vitamin C dhe vitamin E. Dhe së fundmi do përmendim ujin. Uji është thelbësor për shëndetin e syve. Duhet të pini shumë ujë që të parandaloni hidratimin dhe përtharjen e syve. Faleminderit që na ndiqni. Kujdesuni për veten.